Administrata Universitetit të Shkodrës, Luiq Gurakuqi, duke marrë shkas nga kronika investigative, transmituar në emisionin Stop, ka informuar publikun se kronika e transmituar ka disa pasaktësinë trajtimin e çështjes së ngritur për disa kategoritë studentëve që përfitojnë për jashtimin nga tarifa vjetore e shkollimit. Sipas njoftimit të datës 15 nëntor, në faqen zyrtare të universitetit, vazhdon aplikimi për përfitimin e këtij lehtësimi për kategoritë në nevojë, në kuadër të VKM-s, për përcaktimin e kategorive të individëve që plotësojnë kriteret e pranimit në një program të ciklit të parë të studimeve. Për rastin e publikuar në emisionin Stop, thuhet në deklaratën shpërndar për mediat në Universitetin e Shkodrës, sqarohet se është sqaruar edhe gazetarja e interesuar, por para se të transmetonin kronikën përmes një emaili zyrtar, ku theksohet se aplikimet vazhdojnë dhe rastet do të shqyrtohen. Për sa I përket përfshirjes në kronikën televizive të rektorit dhe zëvendës rektorit të Universitetit të Shkodrës, bëjmë dije se autoritetet e mësipërme në bazë të ligjit për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor në institucionet e arsimit të lartë të Republikës së Shqipërisë nuk janë pjesë e kompetencave të tyre për çështjet administrative dhe financiare. Bordi I administrimit të Universitetit të Shkodrës ka si kompetencë miratimin përfundimtar të aplikimeve mbasi shqyrtohen të gjitha kërkesat e paraqitura. Vendosja në kontekst ironik e rektorit, zëvendës rektorit dhe bordit të administrimit në këtë kronikë televizive nuk I shërben informimit korrekt të publikut, thuhet në njoftimin shpërndar për mediat nga Universiteti I Shkodrës.